Përshëndetje miq të mi të dashur të televizionit Asma. Jemi këtu në Hotel Brilliant e ku përndër të pesës së ditës së gruas, pra 8 marsit, ka vendosur që Taulant Bajraliu t'i argëtoj të gjitha ato gra që kanë vendosur që këtë festë ta presin në një ambient ku ka muzikë dhe ta kalonë si që është më së mire. Edhe unë këtu po shfrytëzoj rastin që të gjitha grave nënave në botë t'ju uroj festën e 8 marsit dhe t'ju uroj sa më shumë dashuri dhe lumturi dhe shumë shëndet në jetë. E tani do mund të shohim ambientën që po mbretëron në Hotel Brilliant këtu në Hajvali, për sa i përket muzikës së Taulant Bajraliu. Por shpresoj se të gjithë janë duke kaluar momente të bukura. Atëherë të dashur shikues, jemi këtu edhe me Taulant Bajraliu, ndajti pak kohë për ne për na treguar se si po kalon sonte këtu në Hotel Brilliant me gjithë këtë atmosferë. Përshëndetje Taulant. Përshëndetje Dilara. Më trego se si po kalon. Mirë shumë, jemi këtu në restorantin Brilliant. Po shihni vetë salla është e stërmbushur, jemi duke kaluar shumë mirë me zonjat dhe zonjushat shqiptare. Po kënaqemi. Me thonë që e kom prit pipjen si mu livdu, po Mirë shumë, e kam pritë që kam e qenë mirë. Edhe ne, për atmosferën që e pam, ka qenë diçka e bukur, edhe të gjitha i pritën mirë këngë të juaja. Po më trego pak pasi jemi në ditën e 8 marsit, sigurisht ndosha ke bo dhe ndonjë dhurat, më trego se kujt edhe çfarë. Po dhurat i kumë bë mamit, ta çfarë dhurat e së pëzbëleve që është gëzu shumë, sot në mëngjezja kumë bë dhuratën, pastaj sepse mu më ka doshtë me ikë me shku për në restoran Konalk në Kamenic, por jam zgjumë në nxesë, ja kom bledhë ratën dhe ja kom pru mami, dhe është gëzushëm. Atëherë dhe para kamera për televizionit Dasma, shfrizoj rasin që t'ju urosh ndosha gjitha në nga fesën e 8 marsit, edhe gjitha zonjusha dhe zonjaf që kanë gjithë ko për muartë dhe muartë këtu më mundë sukën të ndeson të këto. Shumë famderit dhe njerë, të gjitha nënave shqiptare, ku do që gjindë, një vetëm në Kosovë, për edhe në Evropë, në për Macedoni, për ku do që ofshin, urime festat e të marsit, paqin shëndet, fat dhe lumë të rinjet, mi zotë rofshin gjithat mirat e kësaj bote të këto. Zonë dhe zonë shëmë dëmëra, Jungi Akademi. Rodën, të të marsit dhe qëna grave, pak në të njët, në të shumë. Oh,
pipe për ju. Trego pak se si po kalon sonte. Shumë mirë me atmosferën e Torlandit. Trego se me kënd kjo art, keni bën ndonjë organizim së bashku që të vini ta kaloni festën e gruas. Po, kam marrë me mamin, motrën dhe shoqet. Edhe si po kalon sonte? Shumë mirë, atmosfera shumë e mirë. Do shfrytëzoj rastin që t'ja uroj ndoshta gjitha gruave posaçërisht në nesër në festën e 8 marsit këtu përmes kamerave televizionit Dasma. Ju uroj të gjitha në festën e 8 marsit, ju shoqëlla kanë jetë të gjatë, të lumtur. Përshëndetje. Përshëndetje. Si fillon për shfrytëzoj rastin me ta uru festën e 8 marsit, edhe si po kalon këtu në shoqërimin e tavolinë Bajrelimi në Hotel Brilliant. Faleminderit shumë, mirë shumë po kalon, atmosfera shumë e mirë në shoqërimin e tavolinë Baraliut. Edhe unë shfrytëzoj rastin dhe uroj të gjitha nënave 8 marsin. Po, a ke marrë dhe a ke dhuru ndo një dhuruat në ditën e sotit? Po, gjithësysh në nënës, një buqet me lule. Atëherë, po uroj që atmosfera me tavlan Baraliun të vazhdoj edhe me tutje deri në fund të kësaj mbrëmje dhe po të uroj edhe ty edhe gjitha nënët të të marsin. Faleminderit shumë.